Me një mesh solemne të kremtuar në katedralin e Shënshtjeftit në Shkodër, Kisha Katolika përkujtoi ditën botërore të të sëmurëve, që përkon edhe me festën liturgjike të Zojës Lurdë. Arqipeshvi Zotangelo Massafra, duke shpërndar mesazhin e Papa Franceskut, apeloi që korrupsioni të qëndrojë larg misionit të mjekëve dhe punojësve të shëndetësisë. Të dashur punojësve shëndetësorë, shërbimi juaj pranë të sëmurëve i kryer me dashuri dhe kompetencë të kapërcej kufit pas aktime si profesion o të bëhet e si mision. Sa dëshërojshë që të gjithë punëtorët, të doktorët, punojnë se qëndësis të Shqipërisë e të botës dhe gjojshën për fjallë e papës. Me qënë mjekë, përse si një mision, me qënë meshtarë. Nuk mund të bëhet e për interes, nuk mund të bëhet e për para, nuk konceptohet e nuk durohet korrupsioni o rëshet në këtë sektor. Nuk është drejt, është një krim. Të jemi më human dhe të qëndrojmë pranë personave në nevoj dhe të vetëmuarve, shtojim Zot Massafra. Sa pleqet, sa njësit vetëmuar, sëmuar janë afrë shtëpive tona. A shkojmë për të vizituar, të vihemi pranë të rishëvuar, në njecje dashurie, visitë pa interes, me dashuri, për të dhe në pakë frimë, për të dhe në pakë shpresë, për të dhe në pakë ngrohtësi njërzore. Do të jemi të bindur që Zoti duke braktisë kur askënde edhe eshte gjithëmon afrë atyre që vuajnë, përse ata që vuajnë i kujnë gjajnë Krishti të që eshte që ka vujtur edhe aji në Krisht. Ati shenjtë, kanë darë këtë mesazh për ditën botërore të sëmurëve. Botoja është bëhoni edhe ju të mëshirshëm, sikurse edhe ati juaj është mëshirshëm. Papa Francesku vënë duke drejtimin e trefish në për të cilin kalon kujdesi për njerëzit që vuajnë, këshillon të dëgjohen, të tregohet kujdesi mëshirë për ta nga ana punojësve shëndetësor, megjithëse kjo shpesh nuk është e lehtë.